Problemi me mbeturinat po vazhdon të jeti mam në kryqytet dhe në vendet përreth. Por Fush Kosova është komuna më e prekur e në shumë fshatra të kësaj komune ka deponitë të mbeturinave. Material ndërtimor, asfalt, mbetje shtazore, deri të këshishët e plastikës, hedhën në një pronë aksionaris e cilës është Milazim Berisha. Për këtë deponi të krijuar në Miradije e Epërme, pronari i tokës tash 10 vjet nuk po arrin të gjej zgjidhje. Janë toka, për shembull, toka punuese, toka që ne vazhdimisht i kemi mjell me kultura bujqësore dhe kë problem është thuajse që 10 vite duke zgjat deri me tash nuk kem kur gjë më tepër përpos disa procese verbale që i kanë bë edhe disa dënimeve çesharake të cilat aplikohen ndaj këtyre persona cilët hudhin veterinat për çdo ditë. Ai ka treguar se kanë bërë ankesë në komunë të Fush Kosovës, por që këta të fundit e kanë drejtuar në komunën e Graçanicës, pasi prona e tij është vi kufitare në mes të dy komunave. Na kemi shku në Graçanicë, i kemi prezentu edhe faktet, fotot, kamionat, targat e tyre që i kemi zonë, për shembull, këtu i kemi hasë, edhe janë apliku për disa denime që sharake deri në masën e 100 eurëshit, për shembull, ndërsa ndaj disa të tjerve nuk kanë apliku as masën dëshkuse, me arsyetimin se nuk ka ndonjë legj i cili rregullon në një farë mënyrë këtë ndonjë ndëshkim me cilin dhe të mund të ndëshkoheshin këta keqbërës. Berisha thot se vazhdimisht i largojnë mbeturinat, por që si pas ti është e kotë se në këto vende hedhen masat e mdha mbeturinash edhe gjatë natës. Televizioni ka provuar të marrë një përgjigje nga komuna e Fush Kosovës, por që këta të fundit kanë thënë se në lidhje me këtë deponi, vetëm komuna e Graçanicës mund të japë përgjigje. Dorsa nga komuna e Graçanicës tashë disa ditë nuk u janë përgjigjur pyetjeve të televizionit. Deponi të tilla të mbeturinave si në Miradije e Epërme, ka edhe në fshatrat e tjera në Fush Kosovë, si ajo në Uglar dhe Kuzmin.